të jetoj vetëm me burrin, thot ajo, se dua të rri lisho në shpi, dua të rri me brekë nëpër shpi. Po te nëna te baba jot me brekë rritim, zhulaqe? Ë? Te nëna dhe te baba jot të rri me brekë ti? Ja. Do liri kjo. Ça lirie do ti? Do e burrë? Aty, mbash vjerrën, t'i gatush vjerrës. Këto të sotshmet e kanë mendjen të zgjojnë në 12? O, thot ajo, jam e lodhur. Pse që ke lodhur ty? Që ke lodhur ty? Çohu me aty? Bëj kafe vjerrës, shi, laj aty e kuros, se se kurosni brekët e juja se kurosni. Zhulaqe. A, edhe çorapet i e kurosni, se po ja u vesh këmba juaj. Zhulcet e dreqit, e ka mendje dalin të hajnë aragosta këto. Edhe vjerrat si duan këto. Po sikur ta nxjerri nusja vllajt, maman tënde nga shtëpia, ça do besh?